Mëranda vetës, se cili prej neve mbon shumë, emocione, gzime, dhimbje, sene personale, arritje, dështime dhe humbje. Të gjithë e hupim dikën në një moment të caktuar të jetës. Për një farë mënyre, tek ti jetu e kërku në qoshet të zbrasta, djenë se këto humbje nuk janë asniherë të zbrasta. Këto fjallë unë për i thëmë për mamin tem. Mami, faleminderit që e bone Melinë më të fortë. Faleminderit që kur nuk e le asë një vend bosh, edhe kur ike. Faleminderit që ma le shpirtin plot. Thuaje, nga një herë plaga dhem, me pak nëse ki zo me folë. E gjithë duartë këtë për Melindën që tha unë do vitë këtë emision tha po dua edhe të them diçka. Dua që ta përdor këtë nismën që ti ke marrë për të përdor zorin tim për ata që s'kan zë. Unë emocionohem gjithmonë dhe jam pa fund krenare që thuaje ka frymzuar njerëz. Do vazhdojmë ta bëjmë me gjithë ata që kanë zë dhe mund ta përdorim këtë program edhe për nota të tjera përveç argëtimit. Faleminderit Melinda. Ndonjëherë nuk ka nevojë për shumë fjalë se flasin shikimet edhe syt.